Natürlich, Normalität, schätze ich mir, der po ajoqë që është për qesh dhe për qaj, një posisht. Po në rrasin konkret, është më shumë për qasë për qesh, se qasin dhe dhe shumë dërësishme. Po është që shfaj nuk fantazor, po që në kjo është një plan i servis, që të bëdhet shteti këtu, dhe pasaj të bëdhi shtet ortodoks në Kosovë. Shfaj e gjithësia. Ndërkohë që komunitetet fetare të tjera e kanë gjithë sistemin e tyre dhe e kanë global, kanë qendrat e tyre dhe kanë edhe si të bëhet, në çfarë forme do ndodhë kjo. Kjo nuk është kështu që hajde se jemi ne ca njerëz apo një shtet. Kjo është kështu si po e them. Por që të kuptohet mirë biseda, unë do t'ju sugjeroja kujdo ndër ju që është interesuar dhe kujdo tjetër që është interesuar, të hapi librat e historisë Ulrit Bekashi, ta të dhe në krashin, nuk besoj që ka që në gjenë, Gjisorosin, nuk besoj, po dhe mund të këtë qënë, unë nuk besoj, si ka punu për Sorosin në krashin, nuk pa hamëndje që këtë qënë i blerë nga Vučići, edhe më edhe në lejgja të erë, po unë nuk e kam të, unë nuk e besoj. Ta fillën e në frashtë, edhe të qojë dëstaj gjithë si ka rrjedhur historia e këtë uërë. Dhe në basi, ka rrëzojnë do kuptoj që këtu bëjtë fjallë për i pasur i koptarë. Këtu bëjtë fjallë për një për i pesarë që ne nuk mund të lëmë që të tretë. Ka që të jeshtë në shkërë. Jo, po se po të bëjtë, po të bëjtë këta kështu, atë e dhëmë dhe ne. Për qatë dhëmë? Do dhëmë dhe këta, për qatë dhëmë dhe tjerë? Të gjithi kanë qëndrat të tyre. Disa kanë një, disa kanë disa, ortodoksë kanë qëndrat të tyre, janë të ndarë si pasë. Zonën atyre, fanori kryoj kishë në autocefale, po nuk tha, hajde se përpim shtet vete, pikërish për faktin se kishë autocefale shqitarë, ishte pjesë e gjithë të rjetë, pjesa e komitet musliman ka gjitha të referenca, dhe për të arsye ka dhe gjitha të mbështetje që i merë, kurse këta janë, si e ti, e në jetim dhe Shqipëris. Nuk janë, asë të një shtetë, asë një shtetë. Ta një ne, Shqipëria, duhet lënë që ta jetim. Në këtë, në sensi që nuk janë, nuk kanë asë një lidhe në fuqitë. Tembulli i tyre, për nërtuar tembullin e tyre, kam kërkuar unë nga qeveria që t'japi një financim. Nuk ka edhe shtetet tjera që i mbështesin. Por ama mos harrojmë që është një urdhër që ka njerëz në gjithë botën. Dhe jo t'jetë shqiptarë, ka lloj-lloj. Është një qasje ndaj është një qasje e islamin që është ka njësa e nuancat vetat e tjerë. Kundështia me qëto të shmin fuj, o nuk ka nësi se qa thotë, dhe si ka e thotë e dirama. Qofse thotë e dirama, po e tha ty, kjo është taktikë. Mëre, si po mundit, a një thashe, është një njësorës. A do të bëjë dhe referendum? Në që tojë parlamenti do këshilohen i me Akademinë e Shkencave dhe Arteve? Shqipëria ka kushtetutë të tjeti shumit. Dhe në bazë kushtetutës, në bazë të ligjeve dhe zëvëntare, ne do të bëtojmë një proces si do tjetë konform kushtetutës, konform ligjeve dhe zëvëntare. Pa aski një sutim, se kjo nuk është një gjë që e fa shumë edhe u bëllë. Kjo ka i proces
do diskutohen gjërat, do shihet gjithë aspekt, do shihet gjithë aspekt legislativë, në pasaj, në fund, unë personit të triumfoj arsye. Në këtë gjë, për të them, ka vetëm të mira. Çdo gjë mund të ketë, në këtë gjë, unë nuk shoh asnjë gjë që mund të thuash se po kjo, asnjë. Zero. Që mos flas për të mira dhe tjera që sjell për Shqipërinë, për shumë është shumë e shumë gjëra nga pikpamja e vizibilitetit dhe nga pikpamja e interesit dhe atraksionit dhe tjerë. Mos flasë për to. Po flasë vetëm për interesin tonë notar dhe për trajimin tonë historike, kulturore, komtare.